Në incineratorve. I 135 pagesave nga thesari shtetit për 35 milion euro, sot këtu nuk po kryen. Djali, drejtuesi teknik, me shumë gentiles, po na shpjegon që këtu kryet një proces për menaxhimin e mbetjeve, i cili është profesional dhe është bazuar mbi standarde ndërkombëtare, po fatkeqësisht, kjo kontratë koncesionare që ne na intereson, dhe në mënyrë korruptive, sot për ne, si Komision Hetimor, nuk po zbatohet. Ajo që ndodhin firë që nuk ka incinerator, po ndodhin në Tiranë, nuk ka incinerator. Ka proces që ndodhë në landfill, që ndodhë edhe më parë në landfill, që po ndodhë sot në landfill, po nuk ka proces incinerimi. Unë ju falënderoj, neve do vazhdojmë me djalin edhe për... Pa tjetër jeni shumë i pritur, thjesht dua të theksoj që nuk ka si të ketë përsa ku është në fazë ndërtimi dhe jemi brenda fateve të lejes ndërtimit. Ja do pyesim tani, ku është vendi që do vendosen implantet e incinerimit katër lotet? Ku mund shifni është shapur dhe është bërë gati bazamenti i themelit për vendosjen dhe për punimin e implanteve të djegjes dhe prodhimit të energjisë, ku sipas grafikut punimeve jemi në fazën e punimeve civile dhe jemi duke vijuar me punime civile. Atëherë, duhet ju shpjegoj, ndërtimi, i kërkoj pak media, ndërtimi i implantit, incinerimi që kemi paguar 35 milion euro dhe tani është ajo atje. Duhet ju shpjegoj që ndërtimi i implantit, ata janë ande ju këtë dhe nuk të gjejmë asgjë. Tani jetë, kapim plani dhe përstaj. Ktheo, oni. Duhet ju shpjegoj sepse se ndërtimi i implantit është një proces i cili nuk ndodh brenda një dite, nuk është një implant apo një gjë që shkon e blen dhe e sjell, është një gjë që kërkon kohën e vetë ndërtimit, ka afatet e veta të ndërtimit dhe i jeni respekton. Ne keni marrë në datë 17 maj 2019. Jemi në shkurt 2022. Jo, ku jeni me ndërtimet? Jo, jeni e gabuar sepse ai është vendimi, kurse zbardhja e lejes e cila jep efektivitetin e fillimit të punimeve është në nëntor të vitit 2020. E shikon që i gabuar dhe ti? Jo, nuk jam i gabuar. Në 17 maj 2020. Është vendimi, janë dy gjëra të ndryshme. Nëse doni të flasni për anën teknike, janë dy gjëra të ndryshme: vendimi i lejes dhe zbardhja e lejes. Sot është data shkurt 2021. Ku ka filluar puna? Po mund ta shihni ku ka filluar puna, dhe jemi në fazën e punimeve civile. Një shqetësim kam. Tani incineratori që është nga fati punimeve, data e përfundimit të punimeve nga data që juve thoni, po ezë se keni drejt. Kur është data e përfundimit të punimeve sipas informacionit që keni? Incineratori që është i Bashkisë Tiranë, që ka institucion më të rëndësishëm se Bashkia Tiranë në dhënien e lejeve të ndërtimit. Pse e ka dhënë lejen me 2 vite vonesë Bashkia Tiranë? Pse Bashkia Tiranë nuk i ka kryer këto procedura më herët për dhënien e lejes dhe i ka shkaktuar buxhetit shtetit 35 milion euro dëm dhe ne nuk kemi akoma incinerim sot? Unë e kuptoj, zotëri, tash ti duhet përgjigjesh për gjërat që të takon, tash mos mbrodhë Erion Velin. Mjaftohu me Klodian Zoto dhe Mirel Mërtirin. Erion Velina e lënë neve. Administratorët ku i ke, pronarët ku janë? Që të vijnë. Punën që bëjmë çdo ditë këtu, sepse më vjen keq të përfaqem. Zotëri, Klodian Zoto, administratori ku është? Nuk është personi që ju përmendni administratori. Kush është administratori? Administratori është zonja Jola Kodra dhe zoti Giuseppe Çafalione, të cilët sapo i përmenda edhe pak më parë. Po, dakor, ti përmend. Këta do vinë në komisionin timor. Keni dieniu që i kemi informuar ne? Për të ardhur për të marrë. Dishni ju dhe nuk mund të flas unë për se si janë këtu ata sot për dhënë deklarime. Për dhënë? Se si janë këtu për dhënë sqarime, për dhënë deklarime. Jo, unë di që vizita këtu ka një qëllim të kitë njëfën e projekt. Besoj se jam mjaftueshëm i kualifikuar sa për t'ju dhënë informacione. Për përgjigjet, se ke qenë edhe para një viti kur kemi ardhur ne. Po, ti ke qenë, dhe të mbaj mend shumë mirë. Madje ta keni thënë që po se ka humbur jetën Ardit Gjoka, ai s'është vërtet. Nuk ka ndodhur. Po të citoj ty çka ke thënë para një viti, fik. Po patjetër, po flisi për gjëra dhe ngjarje që as që nuk ka takimet që më kanë ngjitur memorie dhe mua dhe Inës, por kemi qenë dhe Jurit. Nuk ka ndodhur fare në periudhën që kompania është operative këtu. Nuk ka shans këtu. Tani një pyetje kam unë. Si ekspert teknik ti na përgjigjesh dhe na thua që ai është inceneratori atje që e pam gjithë që s'është. Leja ndërtimit, jo, ai është inceneratori. Tani si qytetar, ta përfundoj pyetjen. Si qytetar, a ndjen pak i barr morale që të mbrosh korrupsionin?
lër ekspertin teknik. Janë 430 milionë euro. Sot pronarët me qëllim teknik dhe përgjigje. Sot pronarët e kësaj kompanie janë në kërkim. Dhe unë nuk di që pronarët e kompanisë që operon këtu të jenë në një... Nuk e dini që aksionerit Lodian Zoto është në kërkim ndërkombëtar? Ju lutem, nëse keni pyetje që kanë lidhje me respektimin e punimeve, mund të vazhdojmë me pyetjet e tilla, të cilat ti japës qarime të dalit të kushtet autorizuar, meqë ti nuk i di. Ju lutem. Këto pyetje që po bëni nuk kanë qëllim vizitën e kantierit dhe respektimin e dhe ndërtimin e objekteve në kantier. Nuk e cakton ti. Nga 2017 deri tani keni marrë 100% të lekëve që parashikon buxheti i shtetit. Keni marrë miliona euro. Tani mund ta di unë nga këto miliona euro që ju keni marrë çdo vit, çfarë i bëni mbetjeve të qytetit të Tiranës se s'keni inçenator? Pra keni marrë çdo aktivitet që shoqëria që merrni këto miliona euro, çfarë? Çdo aktivitet që shoqëria ka kryer është i raportuar, në të gjitha institucionet shtetërore. Në çfarë çaj bën? Ku çon? Po, është ajo që unisa të shpjegoj dhe janë fiks në kapanonin pas jush, shkarkohet çdo mbjet që bën grumbullimin e mbetjeve, ku i dedikohet procesit të diferencimit të mbetjeve, ku bëhet rekuperimi dhe riciklimi të gjithë materialeve të riciklueshme që mund të rekuperohen nga këto mbetje. Të gjitha mbetjet si karton, plastik, metale, çdo material që mund të rekuperohet nga mbledhja e mbetjeve, ndodh aktualisht drejt për drejt pas shpinës tuaj. Mund të vemi dhe ta shifim mbetjen aty. Aty shkarkohet çdo kamion. 700 ton ditë për punon aty ti. Ku jam? Aty shkarkohet çdo kamion mbetje dhe i kapanon punë. Pra çfarë është prodhuar? Nëse ti thua riciklohet, prodhohet diçka nga ajo apo jo? Po, rikuperohet gjithë materialet. Po mi shkojmë, shohim tani gjithë mbetjet që po diferencojnë aktualisht i flasim, sepse çfarë mbetje është diferencon? Shkojnë si lëndë e parë për industrinë. Shkojnë si lëndë e parë për industrinë. Nga cilat bashki vin mbetjet këtu? Nga Bashkia Tiranë, nga Bashkia Kavajë dhe nga Bashkia Durrës. Vora Kamza pas Kuqani nuk kanë filluar akoma? Jo, aktualisht nuk kanë kontratë me kompaninë. Keni vetëm me këto tre bashki. Sa ton mbetje në ditë vin? Ajo është variabël, nuk mund t'ju jap një shifër fikse. Ka një mesatar të raportuar që është rreth 750-800-850, është në varësi të periudhave dhe momenteve të caktuara, nuk është se mund të jap një shifër fikse. Të gjitha sasitë depozituara janë të raportuara në institucionet përkatëse. Kolaudimi i pajisjeve, se unë me sa kuptoj, këtu landfill ka pasur, landfill ka. Ndarje, jo, këtu ka pasur një landfill dhe ka një zonë trajtimit të mbetjeve e cila është në fazë ndërtimore dhe janë ndërtuar disa nga komponentet. Zona trajtimit mbetjeve janë ndërtuar, përfundon e gjitha. Tani është në fazë ndërtimore. Një proces, po ju them që në fillim që është në fazë ndërtimore. Kur të mbaroj afati i përfundimit punimeve, atyre mund të vim dhe të flasim që ka përfunduar apo jo, se po kërkoni një gjë që aktualisht është brenda afateve të ndërtimit. Nuk mund të kërkojmë të mbarojmë një gjë 3 vjet para afateve të punimit, atyre. Po kur do të përfundojmë punimet sipas afateve që keni? Kur do të përfundojmë punimet? Sipas afateve të punimeve, faza ndërtimore është 6 vjet dhe kjo fazë ndërtimore nis nga data e zbardhjes lejes ndërtimit, që është në fund i muajit nëntor 2020. Atëherë do të vazhdojmë deri në 2024. Dhe është një fazë shumë drejtë e fajin Erion. 6 vjeçare ndërtimi. Unë nuk mund të kam fajsoj asnjëri. Pagesat i kanë marrë 1-1. Me pyetjet për këtu. Dhe shërbimi është bërë që nga dita e parë, më vjen keq. Sepse tarifa është një tarifë për shërbimin e ofruar, nuk është. Po djali, lutem mos ta pengos, hajde fole ti se nuk na shkon. Shikoj, tarifa është një, unë kam lexuar kontratën, kam lexuar edhe llogaritjen e tarifës. Tarifa është e integruar për shërbimin e integruar të menaxhimit mbetje, duke përfshirë dhe incinerimin, duke përfshirë dhe shitjen e energjisë. Kështu që ju duke jeni marrë tani një tarifë për një proces i cili nuk ndodh, po ju jeni duke u paguar, sepse të gjithë përshtatet. Po në kontratën që juve keni parë, a përfshihet faza e ndërtimit? Sigurisht përfshihet. Po atëherë, a jemi brenda, a bim dakord të dyja palët që jemi në fazë ndërtimore? Të dyja palët. Ajo që bijem dakord është që Erion Velia qëllimisht ka shtyr marrjen e lejes për këtë, ndërkohë që pagesat kanë filluar. Të lutem, unë po ju dëgjoj, nuk po ju ndërhyj. Ajo që bijem dakord gjithë është që Erion Velia ka shtyr marrjen e lejes për inceneratorin e Tiranës, ndërkohë që pagesat kanë filluar dhe dakord. Po mos e mbro pra këtë, po them dhe unë, na lënë të flasim. Dhe interpretimi dhe ajo që unë i lexoj kësaj kontrate është që ne jemi në shkelje të kushteve të kësaj kontrate.
Përveç faktit që është një aferë korruptive që ne kemi prezantuar sot në komision dhe gjithë elementet tjerë i kemi prezantuar në komision. Tani pyetja ime është, të gjithë mbetjet e tre bashkive janë këtu ke kjo godina? Jo, mbetjet e bashkive vijnë dhe këtu faza e parë e procesimit. Këtu procesohen. Po, faza e parë e procesimit, ku bëhet diferencimi i mbetjeve të përgjithshme, më pas nga procesi tani, ruhen dhe depozitohen pranë landfillit të ri të ndërtuar, cili është qeliza që ne shihni me jeshile në fund, ku bëhet stokimi